Tetova dhe tetovarat nuk e përkrahin Aliametin vetëm se ishtë studenti kryengritës në 81-shin e largët. Nuk e përkrahin edhe për ata se ishte veprimtari më i dalluar i mërgatës shqiptare ndër vite. Nuk e përkrahin vetëm për ata se ishte një prej themeluzve të ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Nuk e përkrahin vetëm për ata se ishte themeluz dhe komandant i përgjithshëm i ushtrisë qëllimtare kombëtare. Nuk e përkrahin vetëm për ata se ishte themeluz dhe drejtuesi i Bashkimit Demokratik për Integrim. Tetova e shkollave të para shqipe e përkrah Aliametin sepse përveç tjerash, mbasi e them për herë të parë, me Xhabrankon na e kujton Petronini Luarasin, na e kujton Fan Nolin, Milosh Gjergj Nikola Migjenin, Mihail Gramenon, Pashko Vasën, këtë plejat të madhe shqiptarësh të besimit të krishterë. Ne e kujton detyrën tonë madhore si komunitet shumicë shqiptar të besimit musliman të kthejmë në trungun tonë kombëtar pjesën e shkëputur të kombit. Vlezrit tanë shqiptar të besimit ortodoks. Ne e kujton prandaj dhe përkrahim se në strugën e Dervish Himës e Ibrahim Temës është një komunitet shqiptar që falë politikave antishqiptare në 6 dekadat e kaluara humbën gjuhën. Agim Shaqiri, falë politikave vizionare të Ali Ahmetit, është një shqiptar nga lëbunisht e strugës, është bartës i listës së Bashkimit Demokratik për Integrim në njësinë zgjedhore nr. 5. Dhe për këtë tetove e përkrah Ali Ahmetin, sepse ka guximin si rallë kush të hapë temat e dhimshme të trungut tonë kombëtar. Kryetari nderuar, pjesë e pranishme e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe ata që nuk janë këtu, presin fjalën tuaj. Urdhroni. Bashkëvendosim! Gjithë ju brezi misionarëve, brezeve dhe gjeneratave të ndryshme, bartës të përgjegjësive të mëdha. Këtë sallë këtu, sigurisht, të gjithë të pranishëm që ne na shohin oponentët në këtë situatë dhe në këtë rast leqet e kam vetë i kanë çu. Sepse, këtu janë misionarë, këtu janë adhëtarët, këtu janë ata që kanë ndërtuar vepra, që i gëzojnë, i shfrytëzojnë, jo vetëm kjo sallë këtu, por i tërë kombi shqiptar në Republikën e Maqedonisë. Ne jemi ura dhe herojt janë, misionarët janë, ata që ndërtojnë ura për të kaluar të tjerët. Ky është misionin, vërtet, kemi patur vështërsi, kemi patur edhe sharje e fyrje. Por të gjithë dhe i kemi të i kaluar, sepse veprat që kemi ndërtuar, punët që kemi bërë, aty e kemi gjetë edhe forcën për të i kaluar, edhe sa do pak, ato hidhrime momentale që i kemi patur. Por ama, a ka përfunduar misioni ynë? Sigurisht që misioni s'ka mbaruar. As për plakun kryesallës anej që është që 15 vite që e njoh. Misionet vazhdojnë, bacalok, sepse pun akoma kemi për të bërë, por ama të jeni krenar, sepse është vendi për të thonë, me zëm më të fort për të thonë. Ata që para 20 vite është thanë, ka lind, një foshnje e vdekur, letë në shohin sot, se ajo foshnje që lindi ishte shëndechme, dhe këtu e kemi tërë ekzekutivin që sot drejton në qeverinë e Republikës Maqedonisë, që nga zëvendës kryeministri, ministra, qumerat,
që janë kuadro, student, kuadro, profesor, pikrisht nga i universitet, po qka është ma e forta, pikrisht nga i universitet, lindje dhe shkëndija në kryet qytet, Universiteti Nën Tereza. Dhe sidomos për kushtimin në këtë mandat, duhet të jetë rritja cilësisë arsimit, po dhe njëherit, edhe trajtimi njerëzor i mase 7.000 punonjësve të arsimit në këtë vënd, sepse jo më kotë rilinda si komtar në imë frashri, nga zemra ka thonë, vetëm dritë e diturisë për para mund të nashpije. Ne, kusht e kemi kryuar, nëse do kemë do një zon të fort, bashk me këta që kandidojnë këtu, do tjetë zërim bashk me zërin e tyre, të përmirësohet statusi, standardi jetësor, i mësuesve, arsimtarve, që nga mësimi fillor, deri tek ai universitar. Unë dua të flas me ju, si vllau me vllau, edhe të gjithë ata që nuk janë me ne, ti bëjmë me ne, ti bëjmë me misionin, ti bëjmë pjesë e historisë, se vërtet kemi ndërtu historinë më të re, historinë moderne të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë. Prandaj, mos hezitojnë, mos ngurojnë, të gjithë besimin tua kërkojmë, sepse vërtet gjurmë të mëdha kemi bërë dhe gjurmë të mëdha do të lënë. Sy pa trembur, pa na u dridhur çerpiku, edhe ata që janë me ne, ka shumë që duhet t'i bindim, le të kthehen në rrugë të marë, mos ndahemi në copa-copa, mos bëhemi pjesë-pjesë, se këte duan, të gjithë ata që s'na duan, këte duan, që ne të jemi të ndarë e të përqarë, prandaj, të vazhdojmë, të punojmë, të sfidojmë 2014, sepse kemi obligime, detyrimet më dha, ndaj gjeneratave, ndaj vëndit ku jetojnë. Punë të marë, gjevata demi me të gjitha ekipet, suksese dhe zoti në animo. Falemderi shumë, falemderi.